Ajd El Karni Falenderoj zili e tu Thënje për zilin Nuk bashkohet në trupin e robit zilia dhe besimi Muhamedi pa që a qofën bita A që të fyën ty është më mirë për ty se a që të lafdron ty sepse a i që të lafdron ose ka parë diçka të mirë të kti dhe kjo nuk të shërben për përparimin të andë, ose të lëfdon sepse s'ka parë të tindo një të mirë, por vetëm ka gënyër që të të gëzoj, kurse a i që të shane të ofendon, nëse po thotë të vërtetën, po të bëndurat. I bën hazmi. Nuk kare ati për ziliqarët e asu dhe heqje për moral këqenjtë, El Ahnefi Nuk e plëtson mirësin për posë ziliqarit. Omer Ibn Hatabi Nga puna e ziliqarit është mos kuptimi, ndërko që a i që e dëshiron kuptimin nuk ja ka zilin askujt. Sufjan e Theuriu Ruhun i nga zilia sepse mëkati i parë që u bë para madhërisë Zotit në qiell ishte zilia, por edhe mëkati i parë që u bë në tokë ishte prap zilia. Vehb ibn Munebihu. Nëse dëshiron të mbrohesh nga e keqja e ziliqarit, fshi prej tij punët tua. Meimun ibn Mehrani Unë për cako nuk i veshë robët e reja nga frika se mozilia e nga cmon ziliqarin apo të tjerë. Sofjan e theuriu. Nga shenjët e ziliqarit është reduktimi i pangopsis të këti dhe të lërgoj për e teje karakterin e keqë. Ibn se maku. Kur robi e përkujton vdekjen, i paksohet zilia dhe dëshuria për luks. E buderda. O biri e demit, përse e gjelozon vëllan të andë, nësa ata e kanë dëruar zoti, përse ke zili nda i që e kanë dëruar zoti? E nëse është e kundër të eksaj atëre e qke që e gjelozon dikë, që si shpërblim do të marrë së këterë? Urësi. Ziliqari është mos mirë njohës dhe më huës. A i nuk pajtojt dhe asë nuk kënachet me mirësit e zotit fuqiplot një i urt. Ziliqar është armiku i begatisime, një i urt. Ziliqarët nuk dominojnë, për sëri një i urt. Gjdo njeri mund të gëzoj përveç ziliqarit, atë e gëzon vetëm humbja e mirësisime. Muavije i bëne bisufjani. Nuk ka tek këtë cilësit e së keqes më të drejtë se zilia, e vret ziliqarin para se ta vrastë prekurin. Muavije i bën e bire biha. Nuk kam parë zullum që të njaj me të dëmturin më shumë se sa ziliqari. Ata janë në pare hatit të gjithmonë, në breng të vijueshme, në urejtjet vazhdueshme. Omer ibn Abdullazizi. Kanë thënë, i ka shpalur Allahu i madhërishëm Sulejmanit, pacja Allahu të qofën bitë të pirit të Davudit, të porosis me shtatë gjera. Mos e përgjoro bintim të mirë, mos kisë mirë as njerin për i tyre. Sulejmani, pacja Allahu të qofën bitë të jakëtheu, Zotë, të qofë shafal. Kujdes, mos u ro të marë është dashurina ati që të ka zili, sepse a i nuk e pranon mirësinë të ndë. Një i urtë. Besimtari lakmon, kurse hipokriti gjelozon. Fudail i bëniljadi. Kanë thënë, Nuk ka gjë më të dëmshme se sa azilia sepse ajo dërgon të egziliqari pes dënime për para se ti mbri personet personit të dëmtuar u rejtje e ti. E para, brenga që si ndërpritet. E dyta, sprova për të cilën nuk shpërblehet. E treta, në nënqmim për të cilin nuk lafdrohet. E katërta, zamrimi që Zoti ka ndaj ti dhe e pesta, i mbyllën dyert e suksesit. Tre njerëzve nuk u përgjigjet lutja. Ati që ha haram, përgojon dhe që ka zilin zemër. E bu e i lejth se merkandi. Kush sprovohet me ziliqar, është sprovohet me një shërë të madhë. Ndaj edhe Allahu kërkimin e mbrojtjes prej ti, nga e keqe e ziliqarit, e bën vul të kërkimit të mbrojtjes. Njerëzit janë dy lloje. O ziliqar, o të goditur me zili, e qdo begati ka ziliqar. Disa letrar. Ta mjafton ty që ziliqarit të piklojt në kohën të të gzimit. Një urt. Indershmi e fshe zilin, kurse hipokriti e shfaqatë i bën të imije. Të ndiqesh nga Luani është më mirë për ty se të të ndjek ziliqari. Abdul Hamid El Katibi Zilia është vreri i trupit. Ibn El Mutezi Bekimi lërgohet nga pes loje njerëzish, nga mëkatari, agresori, ziliqari, mashtruesi dhe uryesi. Enes i bën maliku. Nëse ke gjelozi ndaj atyre që janë poshteje, paksohen armiqt, ndërsa nëse ke gjelozi ata që janë si për teje, e lodhë vetën. Sulejmani, pa që Allah u qofë bitë. Kërkojmë mbrojtje nga jo fuqi që përshtatët me dëshirët e ziliqarit. Aliu, paqja e Allahut qof mbi të. U pyet Erstetalisi, ç'është puna e zliqarve që kanë shumë brenga? Tha, sepse ata e marrin pjesën e tyre në dynja me brengosje dhe kësaj u shtojnë gëzimet për të tjerë. Kam të kuar arab nomad të cilët kishin arritur të 120 me shëndet të plotë. Kur pyeteshin se qëfar i kishtë ndihmuar në zgjatjen e jetës, thoshin, e lam zilin edhe na u zgjat jetë, e les maj. Mos i armiqësoni begatit e zotit, i tham, e kush i armiqësua ka begatit e zotit, u tha, ata që u akan zilin njerëzve, i bën mesudit. Zilia është së mundje, nuk e vdes atë veç se asketizmi. E kush bëhet asket në këtë botë, nuk goditet nga zilia, ndoshta vetëm pakës. E kush dashurohet me këtë botë dhe luksin, ati nuk i ndahet zilia, veç pakës. Një i Zilia është zjarë, kush është nga me të, është në dënim të rjethshëm. Disagnostikë. Zilia është vepra më e ndyrë e djalit dhe gjendja më e fundit e njerijut, se lefët. Rizku është i përpjestuar, kopraci është i nënshmuar dhe ziliqari është i brengosur. Hasan i bënali. E keqe është ajo shëqëri i që nëse ndë njeri për i tyre pasurohet, e gjelozojnë, e nëse ndë njeri për i tyre varfrohet, e përçmojnë jahja i bën muadhi. Gjasht njerëz nuk shpëtojnë nga mërzia, njeriu që është varfëruar pas pasuris, të pasurit që pasuria i është shkatëruar, u rrësit, ziliqarit, njeriu që kërkon një shkall të arri ndërsa aftësit nuk i ka të sinkronizuara me dëshiren dhe përzjerja e djetarve me njerëzit inërantë. Abidi. Iblisi i ka thënë ushtrisë ti, të ti, hidhni në zemrët e njerëzve zili dhe agresion, sepse këto të dyja paralelizohen me shirkun dhe politeizmin. Aliu, pacha e Allahu qofën bitët. Ziliqari nga të bimet nuk mërgjë tjetër vetëm se përçmimin dhe zhvlerësimin, nuk merë nga angjit vetëm se malkimin dhe urejtjen, nuk fiton për e njerëzve vetëm se brengën dhe alarmin. Gnostikët Kam parë disa njerëz më të ullët se unë në pozita të sultani, që hyni ato vënde ku nuk hyja unë. Kur e largova nga vetja zilin, hyra dhe unë atje. Ruh i bën zënba el gjedhami. Ziliqari nuk përvëtëson gjë tjetër vetëm se helmin e zilis ti, sepse a i është i mundur nga egoja e ti. El Hitab i bënë es se O Allah, bëj fëmi e tanë të prekur me zili e mos i bëj ziliqar, sepse dita e të prekurit me zili është ditë nderuese, kurse dita e ziliqarit është ditë e poshtruar. Disat mirë, nuk e vrau othmanin, Allahu e mëshiroft vetëm se zilija, e gjirozuan për kalifatin dhe deshen që ta humbiste ata, madje njeri për e tyre tha, nuk kam dëshiruar për othmanin diçka vetëm se më ka zbritur ajo mua, madje edhe po të doja ta vrisja ata, do ta vrisja, e bu nuk duhet të kërkosh për ziliqarin dënim më të madhë se a i në cilin gjendet. Iben Gjeuzi